Atëhe një përshëndetje speciale vjen nga unë Wilson Zani dhe nga grupi orkestrës në klarinet Thert Mjeshtri në organo Eledio Shtëpanja. Përshëndetja shkon për të gjithë emigrantët kudo që ndodhen në Greqi, Itali, Angli, Australi, Amerikë edhe më tej. Sodi i me koft edhe qofshin mirë aty ku janë. Respekte. Jenë kurbet në dhe se huajit të gjitha janë dhe papir. E ti jo sot, jo më muka, e këtim në vëndin ku kam qenë. Jenë kurbet në dhe se huajit të gjitha janë papir. E ti jo sot, jo më muka, këtim në Tu va provar con moi tu
Betty.